Është pjesa e fundit e politikës për sonte, gjithmonë me ndryqim Kullën, Nora Malajn, Aleksandër Çipën dhe Arjan Galdinin. Kemi folur për sa kemi folur, thuaj, për presidentin e ardhshëm. Kemi bërë ca propozime, kemi gjetur ca emra, me zarfe, pa zarfe. Tani do të flasim për librin, siç e lajmërova në fund të pjesës së shkuar, Rënja e Perëndimit i Shpenglerit, një klasik, por i përkthyer vetëm së fundmi në Shqipëri. I përkthimi Iliriana Angonit, botimi Plejad, që drejtohet nga Zoti Kulla. Zoti Kulla, pse sollot këtë libër, se është punë vështirë, është tekst i vështirë. Po. Unë jam studiu drejt Shpenglerit. Është kam një raport me librat, me kulturën që në kohë komunizmit. Jo thjesht se kam lexuar, por kam qenë i orientuar për të bërë edhe një botues i mirë, sepse thjesht të kesh këtë profesion është një vërtet një privilegj i madh, me gjithë problemet që kam pas unë përsëri, ja kam dalë mban, e kam pas ëndër këtë botimin e këtij libri, sepse kam kontakte gjurmë, kam një histori personale që në kohën e komunizmit, duke lexuar fsheu razi, sepse librat e ato fletoreve dhe viteve 30, dhe një lexova një shkrim të Konicës ku analizon dhe Shpengerin, por Konica nuk e kishte vënë emrin e liber, këto përfundime e nxora më vonë, sepse ishte ambasador në Washington dhe do protestonin Gjermanët, ata Hitlerianët, sepse ata e kishin të ndaluar këtë, a e kishte pa emër këtë. Shpengleri ishte ndaluar në... Punoja në minierën e Baliasit, ledzoja një libër kritik të filozofisë borgjeze, di autorve shqiptarë, dhe duke pas parasish kritikën që i bënte Konica dhe kritikën që bënin ata, kishte diçka që nuk shkoja, ishin di kulturat të ndryshme. Dhe unë fillova ta shënoja, ta evidentoja, me pyetje, me viza, me kështu kishim dhe një në minjerë që a i dinte edhe gjermanisht, një Petrit Veledini, i dënuar politik, konsultohesha me të. U bëshkak një dit që minjera shpërtheu, unë isha si gazmadhës në zonën avancuse, dhe erdhën e tu se të morëm me mua. Edhe më kontroluan dhomën, më gjetën librin kritike e filozofisë borgjeze, edhe filluan, shikonin që është kjo, pse i kesh nuar këto, pse i kërë, dhe filloj historia, shtë duhet ti, pse i bën këto studime, pse i bën këto, dhe ishte një farë hetimi që zgjati, një ditë zgjati, sepse edhe unë u tregovan që kërë, dhe dhe në aktor atje, i justifikova disa gjera, unë e bëjtë të shkruaj autorve për vrejtje të kamet, etjera. Nuk patë të pasoja. Nuk patë të pasoja. Kjo më nga të smoj që të jetoja me këtë liber në mëndje kras me dimtarve të tjerë, Vëze Valentinit, Vangel Koç, etjera. Dhe fillova të talegjoja vetë në anglisht, se unë nuk di gjutë tjetër. Dhe... Ma biti. Qëfar thoshte Konica për Shpenglerin? Konica thoshte në atë esen e ti, Shqiptarët këte liber duhet ta kenë. Në dorë, thotë, së paku dhe në vitin 2029. Sëpse kjo është një liber, kjo është në lartësin e Republikës Platonit, thoshte. A i titulli nuk ja ka vënë këshu, autori ja ka vënë një morfologi, jo një historie morfologisë. Skitë morfologisë i sërisë botës. Së botës, po. Por, u materializua pakër ata botusët e këthien këshu dhe këtu tani ka ki pati probleme opinionin publik, dekadenca e Perëndimit. Qështë kjo, se këtë analizoj aj. Ku e shikon dhe aj dekadencën e që u fund në konflikt, sidomos me Thomas Mannin? Pse është i rëndësishëm libri? Kishtë shumë i rëndësishëm, sepse kultura, që aji shqyrton që e quen problemin e problemeve,
nuk duhet që të u krijuaj qytetërime faustian, që ai quan qytetërimin perëndimor. Shpengleri thotë që nuk janë epokat, po, jo, nuk orë, po janë kultura. Për probleme me të, po. Fazë fundit kanë qytetërimin. Teknologjia nuk duhet i paraprej kulturës. Pra, kultura duhet i udhërrëfisë, se ajo e ka krijuar teknologjin. Dhe këtu filloi debati që e quanin pesimist, e krasonin me Thomas Hobbesin, e krijonin me Nietzsche-n, e krijonin Bilal, e quante një Thomas Mann e fyente, e quante një pesimist të pa administrusëm këtë. Po ku të qëndron vlera e këtij tani? Kishte pranuar, po t'ju them vetëm një fakt, që Kissingeri, kur u bë sekretar shteti, ai ka bërë doktoraturën me këtë libër. Kissinger ka bërë doktoraturën me Spengler. Po, mendimin e Spengler. E mori ditën e parë dhe puna e parë që bëri ja çoi president Nixon. Zoti president, po të dhuroj një libër i thotë që duhet të jetë si manual për problemet e veçanta që do kesh në administratën tuaj. E tjera të tjera autorë që kemi kohë të përsërisim këtu, ku që ndron vlerat e këtij? Vlerat e tij ki analizon problemet që kishte qytetërimi perëndimor në shekullin 7 që buronin nga që kultura kishte ngecur dhe nuk gjeneronte më vlera. Dhe si që thotë dhe Fromi, që po vdiqi shpirti, thotë do vdesi dhe qytetërimi. Dhe ky predikonte që njerëzit duhet i kthehen kulturës. Ai në këto libër parashikonte shumë probleme në shekullin e 21, në shekullin e 20, siç problemet që kaluam në luftën e ditë botërore, që ai vdiq në prag të luftës ditë botërore. Por problemet që kemi sot, ato e quajnë pesimist, trishturk, njerëz që me kataklizma. Në fakt sot të gjithë nuk e shikojmë ç'po ndodh në Ukrainë, kataklizma bërthamore. Sepse janë Cezarët të që do vinë në Europë, Cezarët militarist që do t'i krijojnë probleme qytetërimit Europian. Dhe përse i përkëm... Që është Putini në këtë rast? Po, Putini, po mos ka dhe në Balkan që përbërtiten, Cezar, Cezar të vegjel. Nuk janë Cezar militarist si Putini, po... Po të mos kishë, po të kishin kontekst tjetër politikë, se që di që mund të bëheshin dhe të tjilë. Pra da i ki liber është aktual, sidomos për kulturën. Kulturën, po t'ju fjetën vetëm javë që është tragik, një fakt, që unë me libre. Cili është niveli i shtetit për kulturën në Shqipëri? E disa jep shtetit shqiptar? Të sapse paku për librin, 100.000 euro në vit. 100.000 euro sponsorizim për librin? Po, kjo është tragike. Ministria Kulturës? Ka një qëndër për librin, a që jep. Dikur u kryua një fond për bibliotekat në... Në qeverinë Berishës. Ju keni qenë zëvendës ministre. E qeveria Berisha kryoj. Dha rreth 1 milion euro. Nuk është më këfon? Nga u bët 600.000, 500.000, është bërë 200 milion tani. Me gjitha të ruaj dhe këtë, kjo është gjë e mirë. Po si mund të zhvillohemi ne? Këto probleme, se këto janë të prejardhura, këto janë çështje kulture, gjitha. Edhe ata njerëzit që pama t'jene rrugë, qëfar janë ata njerës që mua nuk më pëlqehu kronika, edhe niveli atyre njerësve nuk më pëlqehu. Sepse ne jemi një vënd që... Ata janë njerëzit ta, nës? Ata janë. Ata janë në depresion. Ata janë dhe prindrit e mi, po pa tjetër. Po, se janë në depresion të fortë social. Po jo, ka dhe një gjithë tjetër, sepse të gjitha problemet tona janë të prejardhura. Dhe thelbi të gjithave këtire është kultura. Thelbi këtire është... Ky është një libër i vështirë, se ka një ngërç intelektual kur e lexon, edhe ndaj dhe Branko Marxhani në vitet 30 nuk e rekomandon dhe duhet kalojnë disa vite, edhe Konica linte një kufit, pak të naty nga vitet 29. Por ki mund... Pra është pjekur Shqipëria tashmë për të lexuar Shpengler. Cilës nga shtresat mund t'i shërbejta mamë? Kush e lexon Platonin? Se ki është libër i nivelit Platonin. Shklesit. Kush e lexon Platonin? E lexoni ju, të gjithë gazetarët. Pedagogët. E lexoni dhe politikanët, se ka shumë politikanët, u kam qenë botus, kam 25 vjetë, dhe i di me emra politikanët që lexoni. Kush lexon nga politikanët? Mund të bëjmë të... Sali Berisha. Doktorën e dim.
është shtu, do më të në absolut. Kush është tjetër? Arben Malaj, lezonte. Edhe Edi Rama lezonte. Edhe Rama lezonte. Po, i kulturuar, pa tjetër. Po, lezonte. Profesor Mejdani lezonte. Mejdani lezonte. Bujar Nishani lezonte, se më kanë punuar me të. Edhe fjalimet, po t'i shoshi. Pandeli Majko, nuk e njohë personalisht, por vite gjithmonë të kstenda inte mirë të libra. E kam pjenet, s'kam pjenet. Ure, shikoja, doja të mdia... Marja e librit nuk është domës dëshmërisht nuk të bën ledzimtarë. Kam parën shumë politikanë që i kanë raftet pas kurizit këllot dhe... Gjuhën prapë, boshe kanë. Alfred, unë kam bërë debate me Sali Berishën. Shiko, më ka bënë në pozitat vështira. Që unë të pakten e mbaj vete për njëri që ledzoj shumë. Do më dhe ledzoj për ledzoj shumë. Po për disa tema që unë mbajsha specialist, jo për këto të mendimit shqiptarë, po për disa që këto padishim që unë jam pak më ndryshe nga të tjera, do më dhe sepse unë i kam të tjetruar këto. Amlion të bëj një kompliment për antologjinë e mendimit, i ke bërë një ndërë, një favor të madhë kulturës shqiptarë, po ta them publikisht me... Me antologjinë, edhe me cilësinë e botimit, po sidomos me punën voluminoze për të marrë ato pjesë. Shka, po themi të mozaikët nuk do të flasë për vetë, për qëpse do mbanë mëndë, do mbanë mëndë për Valentinin jetë. Asë për veprat e mija, po për Valentinin. Me gjitha të, unë edhe njerë nga ki moment, duke prezentuar këtë liber, ka këtë dashur për mua, nuk po ju them se betet si kur unë kam dalu për të bërë bisnet, së tu. Nga këtë trijes bëj një thirje publike, kjeveris, kreministrit, ministrit arsimit, ministres kulturës, këtheni sytë nga libri, jo vetëm ta botoni, por duhet të kryojnë fonde posaqme që edhe ta promovojmë atë, sepse ndrise do në kryojnë breza ignorantësh. Në këtë kontekst, po për një shtres tjetër shoqërore, unë e kam sjellur edhe këtë liber. Shpresoj se edhe libri im një dialog i frikshëm me të esije për Oswald Spenglerin në kone diktaturës. Për ta kuptuar më mirë librin e Spenglerin. Është një ese e juaja. Të falenderoj që më dhe mundësi njerë për që të flisja njerë për librin. Është liber i rëndësishëm dhe duhej folur për të. Dhe sa keqë s'ka kontribute, kur shojmë që ka para që shkojnë gjitha ndëj, qarkullojnë për gjithë gjë, për fatkesisht jo për librin. Sepse duhet nivelli i asaj që u tha këtu dhe që vjen kjo libër, që mu se kam lexuar, po tani që po e dëgjoj me shumë ëndje, kuptoj që sa të nevojshme e kemi të paktën ne të fushës që merremi me këto, që emetojmë dashurinë ke studenti për këto gjëra, apo ke lexuesi, apo ke qytetari, duhet kuptuar një gjë që ti mund të bësh shumë gjërat mira, po nëse ti nuk shion atë që quhet bota e brëndshme dhe mpre mendimin tëndë, është shumë e vështirë për ta jetuar jetën në të gjithë dimensionin e saj. Se dimensionin nuk është vetëm karikja, nuk është vetëm interesit të përditshmes, po është edhe trashëgimia që lë brapa, është si puna historisë e bibliotekës, e ndërton bibliotekën ti, po është fati madhë kur bibliotekën tënde e ke të trashëguar nga babai, dhe është fati madhë kur babai e ka të trashëguar nga babai dhe quhet. Nëse do të quhesh intelektual, duhet të kesh paktën 4 breza bibliotekë të trashëguar. Dhe nëse do bësh president, minimalisht duhet të kesh 3 breza bibliotekë të trashëguar, dhe minimalisht duhet të shkosh në kopësh që të lexosh këtë libër, se në të kundër ta kesh shumë të vështirë, nëse nuk e ndjekur sistemin parashkollor, të socializohesh, të mendosh atë që quhet mendimi think tank, dhe pastaj ti të marrësh kompetencën për të menaxhuar të gjithë gjërat. Ndaj dhe figura e presidentit, për dalë në kryetasaj, duhet edhe biblioteka e trashëguar. I trashëguar si bibliotekë, se atere do të mendoj kur të plasë, jo vetëm për vete dhe po dhe për të tjerë. Veprën në Verhoxhës e kanë pas të gjithë në Shqipëri. Po nuk e kanë një duar. E do është një brez. Mirë, po a i brezi që kanë një duar. Nga treqe, o është një me veprën e nëveri. A i brezi që kanë një duar veprën e nëveri dhe të klasikësve, nëse do bëj katarsis mbi atë vepër, do bëndë një punë shumë interesante. Nuk do ishe ke pjesa bardhezi, po do ishe ke pjesa e të menduarit për gjykuar, që e keqja të mos ndodhi më.
Jemi në fund të emisionit për sonte. Unë falenderoj katër të ftuarit e mi për dashamirësinë. Ju uroj të dashur miq dhe armiq. Kam një pyetje përpara se ta mbyllësh. Po, e dashur mike. Kur do bëjmë një emision për veprat e tua? Po ta bëjmë ne, dhe ti jesh i ftuar. O Zoti i madh, veprat e mia. Me këtë më vrave, sa po the veprat. Po, me ato që ke krijuar, se ato janë të tua, nuk janë të tjerëve. Do më fton universitet dhe do të vi të flas për veprat e mia në tonjza gjithmonë. Do të them diçka për librin që më lejon. Për Shpenglerin, patjetër. Shkurt, lutem. Ky është një libër që unë për vete kam patur shumë dëshirë ta shija në shqip. Është një libër që un kam kohë që e kam kërkuar, është klasik. Nazistët këtë libër e kanë ndaluar kur ky autori Shpengler, Josef Shpengleri, në fakt kritikoi politikat e tyre antisemite. Libri vet në vetvete flet për atë që quhet qytetërimi faustian, por mbi të gjitha kërkon edhe autoritet Cezar, sepse Shpengleri mendon që qytetarët në një shoqëri nuk janë mjaftueshëm kulturuar për të kuptuar demokracinë dhe për ta ndjekur demokracinë. Dhe sot në këtë realitetin shqiptar është sfidë shumë e madhe të lexosh Shpenglerin dhe të shohësh se si kemi Cezar, qesharak, të cilët tentojnë të akumulojnë pushtet. Por Shpengleri është një detyrim për të gjithë ata që duan të shohin politikën me sy të plot, pra me 360 gradë pamje, për me kuptuar çfarë duhet korrektojmë në të gjithë këtë, le themi, ambientin politik që kemi ndërtuar. Qartë, faleminderit Gjaldini. Është Pashka Ortodokse në vim? Okej, atëherë e mbyllim duke... Se sot ishte premtja zezë, po ne kaluam... E mbyllim duke ju uruar besimtarve ortodoks gëzuar Pashkën. Besimtarët katolike patën javën e shkuar. Në atmosferë Pashke, pranë paqen, qetësie, kalofshi këtë fund javë, edhe më gjatë nësë është e mundur. Natën e mirë, deri të martën. Miro pafshim.